Sot do testoj Blertën se sa mirë ka fillu ta kuptoj dialektin dibran. Shumë mirë kam filluar të kuptoj. Ti po di. Dhe si do ma Ja, testosh? do të nis me fjalë më të lehta. Mulla. Mulla? Po. E thëm vyqës? Jo. Ja, po Mulla. do ta trego. Barku? Po. E kisha gjë kurs. Po mullaqe është tjetër, mulla është tjetër. Vdër. Vdër, a ka re vdër. Pas kam mësuar. Bora. Okej. Tomël. Ta me le di unë, është qumështi. Cull. Cull? Po, cull. Tullac. Jo. Shumë cull. Cool. Cull. Sa shumë cull? Tullac. Jo. Ku ke tullac në vilë? Asnjë s'është tullac. Po, shife. Me me këtë ballë. Qa është cull? Fëmi. Cull është fëmi? Po. Netull. Netull. Po. Petull. Jo. Kape netllën edhe. Netllën? Po. Shes. Po. Në qatë ne të më qaj veni. Me qatë netull, jo, se kam që kur. Më qaje venin. Më qaje.